Fundjava do të rikthej festivalin e poeteshave që si vjet do zhvilloj edicionin e tij të tretë. Ky festival vjen falë iniciativës së Farida Ramadanit, drejtuese lëvizjes Grad Formojnë Vlera. Ajo thotë se edhe në këtë edicion, interesi pjesëmarrësve për të bërë pjesë e tij është i lartë. Dhe sinqerisht jam befasu nga fluksi i madh që ka ardhur. Bile shumë edhe të adresa jeme, sikur se kishin shkru mirë, kanë kanë edhe më tepër se 50. Po numri ishte që në fillim të 25. Kena një juri shumë profesionale që për momentin unë nuk do t'ju them emrat. Dhe këtu kanë marrë pjesë nga marrë Shqiptaria, nga Kosova, nga Saranda, nga Korça, nga Greqia, nga Shkodra, Tirana, e tjere tjere. Ramadani e pranon vështirësin financiare të organizimit të këtij festivali dhe apelon për më shumë mbështetje për iniciativa të tilla. Me shumë vështirësi faktikisht i bëj sepse unë punoj vullnetarisht për këtë. Është festivali i tretë sepse i pari ja bëu online se ishte koha e pandemisë, i dyti ja bëu shumë i bukur, jashtëzakonisht i bukur. Dhe mbresat bile akoma të dytit akoma përsëriten, tash shpresojmë çdo vit e më mirë. Shpresojmë që bashkia të na ndihmojë sepse s'na kanë më fare në këtë festival, ashtu si edhe tek teatri, por e bëjmë me shumë vështirësi. Festivali Poeteshave do zhvillohet ditën e shtunë në orën 12:30 në mjedisin e Bibliotekës Publike Marin Barleti.